Flasim për ngjarjet politike, presidenti i Republikës Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar nga New Yorku se tani është koha e arritjes së marrëveshjes paqësore ndërmjet Kosovës e Serbisë. Me këtë marrëveshje, presidenti ka thënë se do të hapëm perspektiva euroatlantike për dyja vendet, por pa tendenca për ndarje apo shkëmbim të territoreve. Presidenti Thaçi ka thënë se këtë çështje do ta shtrojë edhe në takim me presidentin amerikan Trump dhe me liderët e tjerë botëror, të cilët do të jenë pjesëmarrës në Asamblenë e Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar në New York se tani është koha e arritjes së marrëveshjes paqësore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Me këtë marrëveshje, presidenti ka thënë se do të hapet perspektiva euroatlantike për dyja vendet, por pa tendencë për ndarje apo shkëmbim të territoreve. Presidenti Thaçi ka thënë se këtë çështje do ta shtrojë edhe në takimin me presidentin amerikan Trump dhe me liderët e tjerë botëror, të cilët do të jenë pjesëmarrës në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s. Delegacionin me presidentin janë edhe kryeministri Ramush Haradinaj dhe ministri i Jashtëm Bexhet Pacolli. Vizitën në SBA, presidenti Thaçi po e vlerëson me rëndësi për fuqizimin ndërkombëtar të Kosovës dhe antërsimin organizata ndërkombëtare veçmas në Interpol. A i shpreson që kjo vizit do të shërbej edhe për perspektivën euroatlantike të Kosovës. Presidenti foli edhe për nevojën e arritjes së marrëveshjes paqësore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Këtë çështje tha që do ta diskutojë edhe në takimin me presidentin amerikan Trump. Sipas tij, Kosova nuk do të lejojë asnjë tendencë që kjo marrëveshje të kuzohet me ndarje apo shkëmbim territoresh. Presidenti Thaçi gjatë ditës ka zhvilluar takime me personalitete të ndryshme, ndërkohë që në kuadër vizitës do takojë edhe presidentët e vendeve të ndryshme në përpjekje për fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar, arritjen e njohjeve të reja dhe për procesin e liberalizimit të vizave.